Unë jam shumë dakord me ju, zonja Tabaku, është sigurisht shumë rëndësishme dhe e dobishme që të flasim për jetën e përditshme të njerëzve. Dhe duke qenë se unë s'kam shkollë dhe ju jeni me shkollë, unë nuk po hy, se nuk hy dot tek debati juaj me Ministrin e Financave për stagflacionin, por po i marrë me radhë disa nga gjërat që thatë ju. Dhe duke qenë se ju flisni me shifra, unë do isha shumë mirë njohës nëse do të më orientonit dhe të na orientonit ku i keni gjetur shifrat e instatit, se unë i kam përpara. Dhe si pas instatit, inflacioni në Shqipëri është rritur 6.2%, në Serbi 9.6%, në Maqedoninë e Veriut 10.5%, në Kosovë 11.2%, në Malzi 11.2%, në Bosnjë dhe Hercegovinë 13.2%. Ky është prilli në maj në Shqipëri, 6.7%, në Maqedoninë e Veriut, pra në Shqipëri nga 6.2 ka shkuar 6.7, në Maqedoninë e Veriut jemi në 11.9 nga 10.5 që ishim në prill, të tjera të publikojnë në ditët në vijim të qershorit, kështu që nuk kam të tjera të dëna. Dhe a ka vallë në një arsye pëse Shqipëria tjetë thuaj se sa gjysma e rajonit, e të gjithë vëndën e të rajonit, kur vjen punat e kritja e inflacionit? Me siguri ka arsye. Në base ka më shumë arsye se sa ato që duke u përpjekur të mësoj, unë mund të them këtu, por së paku janë dy arsye të rëndësishme. E para fakti që vetëm në Shqipëri, si në askund tjetër në rajon, dhe si në askund tjetër në Europë, çmimi i energjisë vazhdon mbahet aty ku ishte për para se sa të shfaqeshin simptomat e krizës. Ndërkohë që kudo tjetër, energjia po bën reprezalje mbi ekonominë. Dhe sot, nafta është pa tjetër komponent, por energjia për cilën ne vazhdojmë, paguajmë nga buxheti i shtetit, është arsyeja pse kemi këtë normë inflacioni. Dhe e dyta, rritja e prodhimit vendas, sepse nuk e kemi importuar të gjithë masën e normës inflacionit nga vendet e tjera, edhe për shkak të zëvendësimit. Dje solla një shifër konkrete atje në samitin e Ballkanit hapur dhe po e përsëris këtu që ta dëgjojnë gjithë. Vetëm për eksportet me Serbinë dhe me Maqedoninë e Veriut kemi një rritje shumë domethënëse. Thuaj se dyfish në aspektin e fondeve. Kjo për inflacionin. Ndërko, ju folët për një shifër 30%, që më kujtoj atë 430 milionëshin, për cilin kemi pasur edhe një balafaqim së bashku, ju në rolin e prokurores, unë në rolin e dëshmitarit. Ndryshimi vjetori indeksit të çmimeve të konsumit në muajin maj është 6.7, thot Instati,
Dhe digjoni pak se janë shifra që unë po i marrë dhe po i ledzoj si që janë këtu, duke i referuar egzaksisht të njëtë burim që i referua zonja Tabaku, grupi ushqimin dhe pija alkoholike, rritjen vjetore e ka 11.4, nuk ka asin 30% këtu që të shofun, ndërkohë që krahasuar me muajin e mëparshëm, ushqimi dhe pija alkoolike ka një ulje 1.6%. Dhe vazhdojmë, është instati, nuk kam mund që flas. Është i njëjti burim të cilit ju referua zonja Tabaku. Flas për mesatare të nxjera muaj me muaj dhe 1.6% është muaj me muaj, sepse flasim për një muaj shumë më pranë momentit të shpërthimit të luftës dhe një muaj tjetër kur kanë ndodhur dhe do vazhdojnë të ndodhin edhe lëvizje të brëndshme natyrshme me kulibruse. Ky është fakt këtu. Sigurisht që krahasuar me i vit më parë kemi rritje, pa tjetër, po flasim muaj me muaj, brënda për brënda krizës pra. Çmimet e në grupit fruta patën një ulje prej 5.2, një vit më parë rritja ishte 7.1, dhe kështu me radhë, tani, ku është këtë 30%? Unë nuk po them që çmimet këtu janë ullur, nuk janë rritur. Unë po flasë për pasqyrën e bazuar mbi faktet. Tani, zonja Tabaku, juve përmendët urën e bunës dhe bët shumë mirë, ju falenderoj, sepse realisht është një projekt shumë i rëndësishëm për gjithë industrinë tonë turistike, edhe për atë zonë të përbashkët atje mes Shqipërisë dhe Malit Zi, ku mjafton 1 kilometër urë për të evituar mbi 7-10 kilometra kapje e veshit mbrapsh për dalë nga njëra anë në tjetrën, po jo vetëm kaq, por edhe për të krijuar një burim shumë atraktiv për investimet në turizëm dhe për sinergjinë ekonomike rajonale të asaj zone. Dhe duke qenë se ju mbani shënime dhe merrni me shifra, mbani shënim në shkurt të vitit të ardhshëm, natyrisht të gjitha këto mund të ndryshojnë, por pastaj do flasim për arsyet, nëse do ketë arsye do ndryshojnë, por plani është që në shkurt të vitit të ardhshëm, së bashku me kryeministrin e Malit Zi, unë të jem atje për të filluar puna për ndërtimin e urës.